THN-ën, Parlamenti i Kosovës hapi seancën me një minutë heshtje në ndërim të jetës dhe veprës së ish senatorit Bob Doll, i cili vdiq të dielën në moshën 98 vjeçare. Miku i madh i Kosovës Bob Doll. Udhëhecit më të lartë të vendit dhe i ngarkuari me punë ambasadën amerikane Nikolas Gjakobe vendosën kurora lulesh dhe bënderime para bustit të ish senatorit të ndjer Bob Doll në Prishtinë, duke vlerësuar lart personalitetin e tij. But he was also above all a great friend of Kosovo. He was there in the darkest times. Mbi të gjitha ishte mik i madh i Kosovës. Ai ishte aty në kohët më të errëta dhe kujdeser për Kosovën dhe gjithmonë punonte me gjithë miqtan këtu në Kosovë për të siguruar më të mirën për vendin. Ai ishte aty për të punuar për pavarësinë, për të dhënë këshilla dhe duke u siguruar që të kishte një mbështetje në Senat dhe në Shtetet e Bashkuara. Senatori Bob Doll ishte me ne jo vetëm në vitet e 90-ta, pra në kohën kur shumë kush nuk e dinte jashtë vendit tonë që edhe ne ekzistonim në hartë, por ishte me ne edhe në sfidat e kohës së pavarësisë, por edhe pas pavarësisë. Pavarësisht ai ishte në postin e senatorit apo edhe jashtë senatit, ai kurrë nuk e ndali për krahjen për Kosovën, madje edhe siç e keni parë një prej deklarimeve të tij të fundit, e fundit në Twitter ishte pikrisht për Kosovën, duke e besuar, bekuar Kosovën dhe duke e bekuar Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Teksa ai prehet i qetë, ne përkulemi para jetës dhe veprës së tij dhe e kujtojmë me vlerësimet më të larta kontributin e senatorit Bob Doll. Kontributi i tij filloi qysh herët gjatë procesit të shpërbërjes së ish Jugosllavisë, me rast shqiptarët ishin në një gjendje shumë të rëndë. Dhe ajo për çka kishin më shumë ti nevoj është përmes të vërtet. Dhe atë mek e gjeti në qëndrimet e palëkundshme të senatorit Bob Doll, i cili e ka shty për para pavarësin e Republikës të Kosovës. Prandaj, populli Kosovës, por edhe kombi shqiptar në përgjithësi, do t'jetë përjetësisht mirë njës për veprën dhe për kontributin e senatorit Bob Doll. Udhëhecit e lartë të Kosovës thanë se roli i të ndjerit Bob Doll është i pazëvendësueshëm për zhvillimin politike që quan në çlirimin dhe pavarësinë e Kosovës. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë.